Qeveria Gjermane duhet të ndryshoj sa më par ligjet e tanishme për fuqin punëtore. Ndryshe, dheri në vitin 2035, Gjermanis do t'i mungojnë në rreth 7 milion punëtore. Kështu është prej sot Ministri i Punës Hubertus Heil, i cili tha se si Qeveria Gjermane ka vendosur që të kap tregun e punës për fuqin e huaj punëtore nga vendet jashtë bashkimit e Europian. Në seancën e fundit, Qeveria Gjermane e ka miratuar propozimin e 5 ministrive për reformimin e regulloje për puntore të huaj të kualifikuar që duan të vi në gjemani në seancen e mbajtur me 30 në torë. Ministria e punës dhe 4 ministri të tjera kanë paracitur një dokument për 23 faqës i cili parashikon futjen e një sistemi me pikë për lehtësimin e ardhje së fuqisë së kualifikuar punëtore. Por kjo dokument parashikon lehtësime edhe për ardhjen e puntorve pa kualifikime, në veçanti në fushat ku tregu i punës ka nevoj. Sigurimi i fuqisë punëtore për Gjermaninë siguran edhe mirë në këtë vend. Kështu është prekë pra ministri i punës Hubertus Heil, i cili është plëtsisht të vedishëm se pak të fuqi punëtore gjenje nuk dhe tjetë e mirë. E kjo reforme, ligjive të tanishme, është e domozdoshme, sepse pak të reformë, Gjermanis do t'i mungojnë pra deri në vitin 2035 rrët 7 milion punëtor, e kjo është një shifër vërtet shumë e lartë. Shefi i Agjencisë për Punë Andrea Nales ka deklaruar këtë ditë se për shkak të zhvillimeve demografike dhe për shkak të daljes në pension të fuqisë të tanishme të punës, Gjermaniës do t'i mungojnë gjdo vit. Në të armë është shtjala pra, rreth 400.000 punëtor në vit, e të cilët duhet të kompenzohën të Aktualisht në Gjermani ka rreth 50 milion punëtor, ndërsa në vitin 2035 do të ketë më pak se 24 milion nëse gjërat shkojnë si tanit në qovë pra se nuk ndërmirën masa. E kjo mu të dëmtoj rënd ekonomin Gjermane dhe aftësin konkurruese të Gjermanis në tregjet në sepse që shtani, shumë si përmarje dhe kompani të mesme dhe të mdha nuk mund të marrin porosi të reja për shkak se nuk kanë punëtor të mjaftuashëm për të kryer këto porosi. Duke pasur parasysh këtë gjendje, pra qeveria Gjermana ka miratuar propozimet për futjen e lehtësimeve për punëtorët e huaj që duan të vinë dhe të punojnë në Gjermani. Këto propozime duhet të miratohen natyrisht edhe në parlament, pra duhet të miratohen edhe në Bundestag, por esenca është kjo. Gjermania do të shfrytëzoj sa më mirë që është e mundur edhe kapacitetet e brendshme punëtore. Që do të thotë se do të investohet në fuqinë punëtore që të kualifikohet dhe të aftësohet për punë. Është fjala pra për për punëtorët që aktualisht llogaritin si të papunë do të angazhohet për futje në pun të plot të femrëve, sepse shumë gra nuk punojnë me orar të plot e parashikohet edhe futja në proceset e punës e personave me të meta fizike, pra të invalidve. Por, asë këto masa nuk do të mjaftojnë për të zbutur gjendjen me mungesin e fuqis punëtore, kështu u thasot. Ndaj, do të lehtësohën kushtet edhe për punëtore të kualifikuar nga vendet e tjera jashtë pashkimit e rokenë. Ministrë e brendshme Nenzi Fezer thot se Gjermania do të ketë një prej ligjeve më moderne për ardhen e fuqis punëtore në këtë vend. Ministrë e ekonomis Robert Hadek pohon se projekt ligji i paracitur në kabinetin qeveritar do të kryoj një shoqri ku mund të integrohen të gjithë, ndërsa Ministrëja e arsimit Betina Shtak Watzinger nënvizoj se Gjermania ka herë ka pasu nevoj për reformen e ligjeve për fuqin pëntore, por edhe për ardhin e studentëve të huaj në Gjermani dhe për personat të tjerë pa që duan të vind dhe të punojnë të. Ligjiri vazohet në tri shtylla. Njohin e diplomave të fakulteteve dhe shkollave të larta, si dhe diplomave profesionale, përvojen e punës dhe potencialin e fuqis pëntore. Një prej hapave të parë që duhet të ndërmiren, është të nga të gjithë faktorët politikë në fakt është lekcimi dhe përshpejtimi i dhenjës së vizëve të punës. Me e ligjën e ri parashikohet pra edhe një risi tjetër, që do të jetë edhe mundësia që personat e kualifikuar të punojnë edhe në profesionet e tjera dhe jo vetëm në punën për të cilin janë të kualifikuar apo për të cilin kanë marë vizë. Për ardhe në Gjermani, nuk do të jetë e do mëzdoshme njohja para prake e diplomave, por njohja e diplomave mund të bëhet edhe pas ardhjes në Gjermani. E në rastet të caktuara, njafton edhe vetëm përvoja dy vjeqare në një pun të caktuar për të marrë një vend pune. Një risi shumë e rëndësishme me qëtëdashur është edhe futja e kartës së shansave, së që quet në Gjermani, e që është në fakt një loj green card për ardhin e fuqisë kualifikuar punëtore në këtë vend. Personat që duan të marrin këtë leje për punë, duhet të plotësojnë edhe disa kushte të caktuara që parashikohen me ligjin e ri, pra do të parashikohen në fakt. Kualifikimet e nevojshme, pra diplomat dhe përgatitja profesionale, njohja e gjuhës gjermane, përvoja në punë, qëndrimi në Gjermani dhe mosha. Personat që i plotësojnë këto kushte, sipas ligjit të ri, kur të miratohet, pra, do të kenë përparësi për, për ardhmë në Gjermani madje edhe pa kontratë pune që tani është në fakt edhe si parakusht për vizë punë, sepse e dini që për të marrë një vizë punë duhet të keni kontrat pune. Kjo në të ardhmen pra nuk do të jetë nevojshme. Në Kta persona do të mund të vinë në Gjermani dhe këtu të gjejnë një vend pune, por në Gjermani mund të vinë edhe punëtor pa përvojë. U tha sot pra, nëse agjencia për punë konstaton se në një fushë të caktuar ka nevojë për fuqi punëtore. Opozita i ka kritikuar planet e qevis, por nuk i ka hedhur poshtë të planet, sepse ajo është e vendishme për gjenin. Krerët e opozitës sonë se Gjermania ka nevoj për ullin e burakratësis dhe forcimin e punës në ambasada, në veçandi ku jepen edhe vizat për punë dhe këtë e dini shumë mirë të gjithju, por edhe për lehtësimin në tatime, sepse shumë kush nuk do të vi në Gjermani për shkak të tatimeve te për të larta në fillet. Si të qoftë, dokumenti i miratuar në kabinetin qeveritar me 39 nëntorë do të shëndrohet të anin në një projekt ligjë i cili do të trajtohet edhe në parlament, pra edhe në bundesak dhe do të miratohet. Si pas informacionëve të fundit, ky ligjë për lehtëcimin e ardhjes së fuqisë së huaj punëtore në Gjermani pritet të miratohen në 3 mujorin e parë të vitit 2023, por nuk është caktuar ndonjë datë saktë, a do të jetë janar apo mars, pra nuk e di, por thuhet në 3 mujorin e parë. Si të qohë shikuar nga nevojët të tregut Gjerman mes pozitës dhe opozitës me siguri që të të ketë për plasë, sepse kjo është e natyrshme, edhe për këtë tempa. Por, Reforma e ligjit për fuqin punëtore me siguri që do të bëhet sepse është do mosdoshme ndryshe Gjermania shumë shpet do të ahumë kapin me konkurence në në tregjet në sepse për fuqit u kualifikuar punëtore janë të interesuara naturisht edhe shumë vende të tjera të industrializuarës. Të, të gjitha dhomat dhe të gjitha institutet ekonomike e kanë bështetur këtë plan të qeverisë për reformën e këti ligji, sepse Gjermania që është tani ka problemet të mëdha me fuqin punëtore, nda e gati gjdo e gjashta kompani në Gjermani është detyruar që një pjesë të prodhimit ta zhvendosë në vendet e tjera, është fjale naturisht për kompani më të mëdha. Kjo naturisht që ka të bëj jo vetë me mungesin e fuqis punëtore, por edhe me krizën energetike dhe me qmimet të i për të larta në Gjermani, që janë më të larta që prej vitin 1951, por fakt është që në disa vitet e fundit ka një zhvendosje të madhe të prodhimeve në vendet e tjera që ndikon naturisht edhe në mirëqenjen e vet njerëzve në Gjermani. Mishdashu këto janë pra planet e qeveris për projekt ligjën e ri dhe për ligjin e ri që po për përgaditet, së shpeti në bundestak pra pritet që të paracitet edhe projekt ligjë për lehtësimin e kushteve për ardhin e fuqis përthore në Gjermani, dërsa miratimi pritet brenda disa muajve thuhet dhe në tre e partë të vitit të ashëm. Unë me siguri që do të përcjell me shumë vëmendje këtë proces dhe do t'ju njoftoj me të gjitha detajet sepse e di që ka shumë për jush që janë të interesuar. Në ditët në vijim do të bëj edhe një analizë sa më të saktë të reformës së ligjeve për të huaj dhe do të, të përpiqem t'ju njoftoj me të gjitha detajet sepse nuk është pyetje pra vetëm ligji për fuqinë punëtore, por ka edhe ligje për shtetësim, ka ligje për dy shtetësim, ka ligje për e, personat që janë si azilkërkues 5 vjetë më shumë këtu. Pra ka disa gjëra të cilat ka nevojë për sistemim dhe për shpjegime të qarta. Ndërsa ju, nëse jeni të kënaqur, mund të abonohuni në kanalet e mia dhe të shpërndarni këto informacione, sepse besoj se i vërtet janë me interes për të gjithë ata që jetojnë në Gjermani por edhe për ata eventualë që duan të vinë në këtë vend. Ndërsa unë ju falënderoj për vëmendjen dhe ju kurshëndes kudo që jeni, faleminderit mirëpafshim së shpëti.